Nuk e di se sa duket, pjesa mrapa është mbush plot me mjal, përpara ka bë pak pjelli, edhe kjo e ka ul numrin e pjellës. Ja dhe krau mrapa komplet është e ka vulos. Me mjal këtu ka pak pjelli, dhe kjo e ka ul. Një të vazhdu shiu, një të boftov direkt bie pjelli. Kështu që do t'i kishi përgatit më përpara që të bënin pjellit fort. Se tani nëse vazhdoni ushqeni me proteina ose me ndonjë diçka tjetër që të bëjnë pjelli, tani do e keni problem punën, se në moment që do futen dimër, ditë e ardhshme nuk arrin dot t'i ngrojnë gjithë pjellin që mund ta bëjë mbretëresha që t'i nxit me bukë ose me një vitamina ku digjau me se çfarë mund të përdorni, se më dërgojnë shumë produkte, më thonë si ta përdor këtë, si ta përdor atë. Unë nuk jam farmacist me i ditë gjitha produktet. Unë për diçka që e kam përdor, ju a them, u a kam dërgu. Ato që se kam përdor, s'mundem me të shpjegu, se di se si funksionon. Edhe këtu shoh pjelli. Mashallah, është mirë. Si jemi tu e ngucë më shumë. Të shivitin bëja lem të në set. Se nga njërë të këto shivitat edhe e bëjmë këtë pjesën që ajtja vendosim në mes të pjelljes, se aty takon, po ky nuk është se është vetëm kur takojnë bletët në të jep efektin, kjo është dhe aroma në si lëshon. Po këto se lëshon aromë për është ai acidi që i shpërbëhet nga temperatura, avull, bëhet avull nga temperatura i bletëve, edhe dëmton e vret varrohen.